për disa nga gjurmët e rrugëve ku numri aksidenteve vjon të jetë i lartë në vendin tonë, vetëm gjatë këtij viti kemi deri tani të shënuar ku kanë humbur jetën total 5 persona brenda 3 ditësh, duke shtuar dhe 2 aksidente që ndodhen në rrethin e Lushjes në zonën e Divjakës, por aksidenti më i rëndë është në rrugën e Arbrit, një prej rrugëve e cila është rihapur dhe patyshim që ka një lëvizje të madhe. Kemi ekspertin e rrugore, bëhet fjalë për Gzim Hoxhën, që është ekspert rrugor. Përshëndetje zoti Hoxha. Përshëndetje. Atëherë besoj keni ndjekur aksidentin që ka ndodhur dje. Si ka mundësi në një vend vijon në Shqipëri të hapen rrugët pa pasur sinjalistik, pa përfunduar, pa pasur le të themi karrexhata, pa pasur tabela ndriçim, jo dhe jashtë ndodhi fatkeqësisht një aksident pas ditën e djeshme, një aksident i rënd ku humbën jetën pra 3 persona. Ja, nuk është mirë që t'i bëjmë gjërat të zeza kur janë të bardha, as edhe kur janë gri. Gjërat duhen thënë ashtu siç janë. Patjetër. Të gjithë botën sinjalistika rrugore vendoset e përkohshme ose e përhershme. Në rastin konkret në atë rrugë ka sinjalistik. Është vendosur sinjalistik e përkohshme, që do thotë është me ngjyrë të verdhë. Po kjo nuk do thotë që nuk ka sinjalistik, ajo duhet zbatuar. Pra po ta shohim, ai sa shifet në vitin që paraqisni, aty ka sinjalistik. Së pari. Së dyti, për ndryqimin. E dëgjoj shpesh herë këtë për çështjen e ndryqimit. Në të gjithë botën, jo të gjithë rrugët janë të ndryçuara. Vetëm në zonat e banuara ka ndryqim të plotë, ndërsa në rrugët e tjera nuk kanë ndryqim, sepse vetë automjetet janë të ndërtuara në mënyrë të tillë që të ndryçojnë 100 metra përpara, pra shohin rrugën. Nuk është i justifikim që përfshimin aksident se nuk kanë ndryqim. Asnjëherë të kanë ndryqim. Makinat shkojnë në mal, shkojnë në fush, shkojnë në Sahara, lëvizin gjithandej. Nuk kanë ndryqime gjithandej. Dashim mos ta kërkojmë gjendjen e tij ku është. Ky aksident konkretisht që ne flasim, në këndërshtimin tim kërkon një analizë shumë të holluar. Edhe një sepse ne duhet të shkojmë drejt asaj që ne bëjmë analiza konkrete. Ne nuk dimë gjendjen e drejtuesve të mjetëve. Pra, tre janë faktorët kryesorë, se ka 256 faktorë që ka aksidente, po tre janë kryesorë. Është drejtuesi i mjetit, gjendja e drejtuesit të mjetit, pra është i pirë, është i pirë, është i smur, është gjendja për gjumër, etj. Një, është gjendja e makinës 2 dhe gjendja e rrugës 3. Pra, rruga është e rrafshët, është e drejtë, është e shikueshme me këtë shikimi, pra i ka elementet e saj të domosdoshëm teknik. Nuk është e përkryer, por ato të domosdoshme dhe të standardit plotson. Spari. Kemi të shi midis makinave dhe drejtuesit mjetëve. Unë shofa të një makinë që është ndarë në 2 pjesë. Po? Pra, që një makinë të ndarë në 2 pjesë, të regon që forse godisë ka që shumë e madhe. Është një rane problemit. Ana tjetër, me sa e shofon, ajo është një makinë 20 vjeçare. Pra, e makinë e vjetër. 20 vjeçare. Këta e Benz që kanë ardhur nga Gjermania kryesisht, dhe nga shtetet e tjera, po kryesisht nga Gjermania. Që në Gjermani janë hequr nga përdorimi për shkak se këta janë të amortizuar, janë të kalbur. Pra, ai ka motor shumë të mirë, ka kamerë shumë të mirë, ka diferencial shumë të mirë, gomat e vëmtare janë, por ai është kalbur nga poshtë. Pra, dhe kur hyn në përplasje, ai bëhet si një sanduiç, paloset ndysh dhe i vret gjithë njerëzit që kanë brenda. Po të shojmë makinën angleze këtë tjetër, po. Edhe këtu ka pasur dëmtime, sepse forse godica edhe këtu i të transmetohet dhe forse veprim dhe kundë veprimit, edhe Benz ka kundë vepruar kundër kësaj, por kjo nuk ka pësuar dëmtime, pse, se është makinë e re, është e konforte, është ka të cilësit e tjera që i ka një makinë. Pra këtu është diferenca me disë të dyave. Atëre, analizat duhet bërë, a janë marë analizat në gjakë drejtuesit mjetëve, jo me drager, po me analiza mjekësore, pra, përqindja e karbonit në gjakë, dhe elementve tjerë që kanë gjakë, ose element tjerë narkotikë, mund të në ndikim në narkotikëve, ta nuk diskutoj, nuk i di se që janë. Po. Së pari. Së dyti, duen parë kontrolë gjendjes teknike këtyre makinave, pra kjo benzi që fluturon kështu në ajër që duket kështu, duhet parë sa përqindje këti është amortizuar, sa gropa ka ky vetvete, çfarë ndërhyrje që kanë bërë, se këtu të shenë bërë gjithë ustallar, gjithë marë saldatriqë dhe saldojnë. Por nuk e kuptoj që gjatë saldimit që i bërë një makine,
ti shardon një pjesë saj, po shtesënohet një pjesë tjetër dhe makina bëhet e thyshme. Pra ka ca rregulla të trajtimit metale. Metale nuk mund trajtohen si duam ne. Pra nuk mund t'i bësh ti që në mënyrë amatoreske, veçanërisht makinat. Po ti bën më re, ku prodhohen makina, prodhohen me kondenjer, që kalojnë në mënyrë graduale, pastaj saldimi i tyre bëhet me robot. Pra ka ca pika që janë shumë pika nevralgjike, se po ti shoh shumë prodhohen gjithë makinat. Ashtë... Bërë gjithë blimë mamarina dhe bërë prodhën makina. Po, Zoti Hoxha, në eksperiencën dhe në statistikat që ju shfletoni, sa përqind në Shqipëri aksidenteve është faj i rrugëve dhe sa përqind është faj i drejtuesve të automjeteve? Në këto 30 vjetë ne kemi shpërndar pa fund patenta dhe kemi kryuar, le të themi, shofer artificial. Po, shiko, problemi është që drejtuesit e rritë makinave, deri në 4-5 vjetë e para janë të kujdesëm, se janë të friksuar, janë të kujdesëm. Pas 4-5 vjetësh ndjejnë sigurinë vetvete, ndjejnë krenari, po të pinë në i godraki, bërë edhe shumë trima, edhe po se përfshihen aksident. Kështu është statistikat. Që nuk është që, nuk është fakti që janë shoferët e ri, apo janë papërgatitur. Se makina është shkret hec vetë, po ne vetëm e ngatrojmë atë, nuk ta ndihmojmë. Pra, elementi njeriu është shumë i rëndësishëm. Pra njerëzit duhet të edukohen. Pra nuk ka shofer të mirë dhe të këqij, ka shofer të kujdesshëm dhe të pakujdesshëm. Ata që janë të pakujdesshëm shkaktojnë aksidente. Ata që janë të pa rregull, përdorin pije alkoolike, përdorin narkotik, përdorin kështu, edhe marrin qafë njerëz të tjerë, sepse kanë marrë një qafë dhe pjesar familjeve që kështu është fakt normale. E kuptoj. Ndërkohë zoti Hoxha, ka një debat në fakt edhe në komisionet parlamentare për sa i përket kodit rrugor. Disa thonë që duhet hiqen patrullat e policisë. Por në rastin konkret, në rast se në këtë rrugë do të kishte, le të themi, edhe patrullim të policisë rrugore, mund të shmangen këto aksidente për shkak se qëndron dhe ajo që ne themi shpesh frika se mund të ndaloj një efektiv policie. Jo, në atë segment diu që ka pas edhe patrulla policie lëvizin atje, edhe ashtu unë sa kam informacionin, por nuk është çështje patrullash kjo. Kjo është çështje koncepti. Ne do ta konceptojmë, ata janë njerëz të licencuar, pra kanë një licencë, kanë një patent. Pra nuk do ta shohim këtë si policin së shpëtimtarin e aksidenteve. Do ta shohim këtë drejtues i mjetit, këtë pjekuri e tij. Pra ai duhet të kuptojë që unë nuk do vras njerëz, nuk mund të bëhem vrasës. Ky është problemi. Pra njeriu do të kuptojë që kur merr drejtoj një mjet, ka policie të madhe. Është policie e madhe nga është një mjet. Ke jetën tënde në dorë, ke jetën e tjerëve, ke jetën atyre që janë përballë, dhe ka shumë faktorë që ne duhet të vlerësojmë. Nuk është çështje polici, por ne nuk kemi 2 milion policë se çdo makinë vetëm nga një polic. Si kemi, edhe s'do kemi ndonjëherë, edhe bota si ka. Por kjo është problem që duhet patjetër të ndërgjegjësohen njerëz të kuptojnë që këto makina nuk është lodhur fëmijësh që mund ta përdorësh si duash dhe mund të vrasësh njerëz. Ndërkohë, ne kemi pasur në fakt vitin e kaluar më pak aksidente sipas statistikave se 2 vjet më parë, por vijon të kemi disa, le të themi, gjurmë rrugësh të cilat janë problematike. Është sipas jush edhe ky aks problematik dhe në eksperiencën tuaj dhe në statistikat që ju dispononi, cilat janë akset e tjera ku shoferët duhet bëjnë kujdes? Jo, nuk ka lidhje kjo. Në atë rrugë, për shembull, po marr ditën e pardjeshme kur është bërë aksidenti, mund të kenë kaluar 200 makina. Për tregon që kjo rrugë është e kalueshme lehtësisht. Nuk është se e ka rruga këtë, e ka segment rrugor. Këtë ka pa pikuria e drejtuesve të mjetit, pa kujdesi tyre. Pra janë pa kujdesur drejtuesve të mjetit. Nuk ka segment rrugor Durrës, Tiranë, ka qenë segmenti që ka pasur më shumë aksidente, nuk është se ky segment nuk bën. Ky ka paktën që nga viti 2000, që është restauruar, që është bërë në mek autostrad, sa autostrad nuk rëson kushtet, por është e grupit B, por ka 20 vjetë, mbi 20 vjetë, për nuk mund të thua që kjo segment nuk bënda ka faj segment rrugor. Këtu du të qikojmë atë që thash pak më parë, për njësia është këtë drejtues të mjetit, cilët janë pak ujdeshëm, një drejtimit mjetit, përdorin narkotik, se në tjere që janë të pa nevojshme, dhe sjellin pasojë tek njerëzit. Po kemi akse për shembull ajo që quhet autostrada, po Lezh Fushkruj, është një ndër akset ku ndodhin përplasen 5 apo 6 makina. Ne i kemi parë. Po nuk ka problem ai segment rrugor. Ne nuk dimë të ecim në rrugë. Pra s'kemi kulturën e të ecurit në rrugë, thonë ju.
Jo, absolutisht jo, po të dalësh në segment, për shumë la jo rrugë, që ju po më thatë tani, është 8.2 metra e gjërë. Një makinë është e gjërë 2 metra. Edhe sikur shoferit futet në pargalim të gabuar, nëse të dy makinët e tjera janë në ekstremi, sepse kodi rrugor të pozicioni, mjetën karajat do t'jenë në korsin e djathë dhe në të djathë të saj. Pra po të qosh ekstremisht të dy makinat, tre makina mund futen paragalojnë aty dhe nuk ka asnjë problemi. Por po të vëshëre, që më të pati që dhe ju e keni konstatuar, po të vëshëre të dalësh në rrugë, shikon që të dy dërtuese mjetë e hecë të dy ke vje bardë, ke vje ndarës e rrugës, që vinë bëllë për bandë një tjetit. Pa rrugër forës në madhe goditës që kanë mjetët e tyre, që po të për plasit avdesin. Pra në vend që të kalojnë të dy anash, të shmangën goditës, që të të rishtë dërtuese mjetët tek në Shqipëri, i afrojnë vje ndarës e rrugës, të dy palet që vinë për bandë një tjetit. Por nuk kalon, pra ne nuk kemi kulturën e të hecërit në kraun e djathë, hecët në kraun e në korsin e djathë, dhe këtë, pikërisht këtë, duhet të disiplinojë policia. Ti mësoj drejtuesve të mjeteve që hecët në kraun e djathë dhe djathë të saj, duke i vendosur gjoba. Pra, nëse sot në segmentin rrugor fushkruj, lartë që këto segmentin rrugore, do të dalë patrullë e policisë. Dhe do të gjobisi ata që nuk hecët në kraun e djathë, brenda një javë, brenda 10 ditësh, ky segment stabilizohet. Pra duhet 10 ditë, 15 ditë, 20 ditë me gjoba. Sepse ka dy lloje edukimi, ka edukimin nëpërmjet format edukuese që janë këto propagandistike, televizive, me fletushka, pa fletushka, me propagandë, ka dhe formë tjetër edukimi nëpërmjet gjobës. Pra këta njerëz që nuk duan të dëgjojnë, atëherë këta duan gjobitur që të mësojnë. Ju përmendët pak më parë që edhe makinat mund të jenë të vjetra. A duhet që dhe të temi të meren masat, të jenë mi më të fort e kolaudimi, apo të zhdoganimet, a duhet të forcojmë dhe marrën e patentës? Jo, çdo qytetar që shkon atje mund të marrë patentën, në qofë se ai nuk mëson praktikën, në qofë se ai nuk di rregullat e qarkullimit rrugor edhe në teori. Shiko, dhe ai që ka dalë aty me makinë, ka vjen nga një vend X. Me fjalë, nuk mund të thuash që ai që ka ardhur nga Anglia këtu me makinë, nuk di nga si makinën. Jo, po flas në tërësi, ose ky skancë po marr për shembull këtë që në aksident ose qytetari tjetër. Pra, ata dinë nga ngasin makinën, po janë pa kujdesur. Pra, kjo duhet parë. Ndërsa këtu tash duhet bëj një punë të një hetim të thelluar prokuroria e Peshkopisë, që duhet të gjithë elementet. Pra, kjo makinë që është në këtë gjendje, mirë u përplas, po pse nuk u palos? Pse u palos edhe këtë gjendje kjo? Cili është shkaku i dëmtimit të saj? Ju palos në të mënyrë. Atëherë këtu duhet thënë, ku ka kaluar kolaudimi kjo makinë? Në pikën X apo Y. Dhe ky personi që ka kaluar këtë makinë, natyrisht duhet të ndëshkohet, duhet marr masë ndaj tij. Me qëllim që kur të vi një koleg tjetër me këtë ta ketë makinë në këtë gjendje, ai të mos ta kaloj. Kjo ndodh gjithë vendet e botës. Gjithë vendet e botës ndajnë policia. Tek ne ka dy gjëra. Bëhet një thellim jo i plot, jo i thelluar, dy gjëra, është shoferi fajtor dhe kaq edhe mbyllet kjo punë, vjet kapaku dhe viktimat varrosen. Po jo, që mos kemi të tjera raste të përsëritura si kjo, ne duhet ta hollojmë këtë. Pra duhet patjetër të dalë analiza plot dhe gjithanshme e të gjitha shkaqeve dhe arsyeve pse ndodhi kjo aksident. E kuptoj. Zoti Hoxha, në sa raste le të themi janë bërë përgjegjës për aksidentet serviset ku janë kryer, pra edhe ku janë kryer, pra përsa i përket rregullimit të makinave. Arrim ne, kemi ne ekspert të tillë vlerësues të cilët harrin të nxjerrin në orë vërtet. Gabimi ka qenë te ky servis, gabimi ka qenë te kolaudimi. Pra, kemi bërë ne në këto 30 vjet një përgjegjës konkret kur bëhet vlerësimi? Jo, nuk unë ta thash pak më parë që deri tani nuk është bërë një hetim i thelluar. Nëse do të bëhet një hetim i thelluar, siç kam pasur raste që kam ndjekur spakut, që spaku i bën me shumë përgjegjësi dhe unë i admiroj për përgjegjësinë e tyre, spaku i merr dhe e hollon problemin deri në detaj, pra të gjitha që përfshirë, të ndjek zinxhirin, do të ndjekur zinxhirin i përgjegjësisë, nuk do të ndarë vetëm tek drejtuesi i mjetit, do të shkuar pak më thellë, nga vjen kjo makinë, çfarë shërbimi teknik kanë bërë, kush ja ka bërë, ku ka kaluar shërbim teknik, ku ka kaluar kontroll teknik, gjitha këto do të mbledhë gjithë pikat e këtyre dhe pastaj çdo kur të shkosh në servis për bërë rreth thotë jo nuk ta bëj me defekt ose po do me defekt nga on prizësh e imja kur shkon për të bërë kolaudimin
Nëse se ke makinë gjithë mirë teknikë, thotë jo, ti nuk mund dalësh, thotë, nuk mund, unë nuk ta jap lejen për të qarkulluar. Pra gjitha këto janë të halka zinxhir që shtrëngojnë njëra tjetrën dhe parandalojnë aksidentet. Por ne kemi edhe një problem tjetër. Po. Ne kemi problemin e dëm shpërblimit. Që do të thotë? Qytetarët tanë nuk kanë akoma, sepse këta, duke mos u analizuar këto probleme, duke qenë sipërfaqe, qytetarët humbetë drejtën e dëm shpërblimit në disa raste. A po thua kur ndodhin aksidentet? Po, pa tjetër. Se nuk kanë ndoshta kulturën e duhur, apo nuk funksionojnë ligjet si duhet? Jo, ka shumë element. Për shembull, një ndër arsyet është sepse qytetari nuk ka informacionin e duhur. Pra, ai veçanërisht e psojnë ata që nuk kanë fajtor, realisht. Sepse ata të kujdesen, thotë, unë nuk kam fajtor për aksidentin, këtë e di gjithë qyteti, e thonë, kur në vinë e këtë në shëqatë dhe në hankohen, pas e humbasit në shumëllit, dhe thotë, ore atë e di gjithë qyteti dhe që si shë fajtor, dhe po më bënë fajtor, pra, kjo kërkon, se që ndodhë, zakonisht kur njerëzit shkojnë në spital, i kapin ata doktorët, një mësmjekët, dhe dhe të pastru se që pëshin, atë thot, oh, do të gjejmë thot një avokat që të marrë ty dëm shpërblim. E kuptoj. Do. Dhe së pari që i rekomandojnë avokat, ai merr me të. Po ai nuk është avokat i fushës sigurimeve fare. Nuk ka bërë ndonjëherë jetë të tij, nuk e di fare ligjin, se është një ligj specifik, natyrisht edhe me probleme. Dhe ja beson atij. E kuptova. Zoti Hoxha, për shkak edhe për shkak edhe të kohës, sepse do të jemi live, të premtoj javën e ardhshme do të bëjmë një emision enkas për këtë që ju sapo hapët, sepse vërtet duhet që qytetarët të mësojnë dhe nga këto, të ndërgjegjësojnë, sepse kjo është një temë shumë e rëndësishme. Të premtoj që javën e ardhshme do ta diskutojmë më gjerë në studio. Po. Problemi është që ata duhet vinë shoqat, të marrin konsulencë tekniko-juridike, sepse është tekniko-juridike. Pastaj të zgjidhin avokatin këtë duan ata, po të vinë njëherë më ne javën konsulencën pa lekë. Le të vinë marrë konsulencë, le të themi, që i takon, që s'u takon, ku të kemë kujdes, ku të kemë është, pasaj, se që bëjnë ata është punë e tyre, por nuk duhet të lidhin kontrata me avokat që takojnë në rrugë, absolutisht jo. E kuptoj. Mirë, faleminderit zoti Hoxha për gjitha këto informacione, ishte kënaqësi, besoj, shumë shpejt do të zhvillojmë dhe një temë për sa i përket kësaj që ju sapo përmendët, edhe në mënyrë më të zgjeruar. Mirë, ishim ekspertin rrugor, Gzim Hoxha.